Gjithmonë e mendoja ku është mami im, ku është mami im. Që e 22 muaj që e kur. Kur e kërën e jema? Nuk u bëmë e gjellë. Unë asjerë në jetën time s'kam thënë mami, kam thënë vetëm papi gjithmonë. Kjo është trimëres e babajtë. Më ndihë mund, më shenë. Më vjen mi që e ndihmoj babi. Kjo të bëhet më mirë. Ta kem pranë. Kjo është një sëmundje që nuk është shëshërueshme. Unë kam shumë frikë të vi në shtëpi. Kur vi në shtëpi gjithmonë më jim frika nga kjo dhomë. Gjithmonë e kam ndëruar që ta marrë babi dhe të iki diku në një vënd të sigurt. Margarita, si jemi shpirt? Shumë. Vëllë se fort? Po. O, ma shumë, ma shumë. Shpirt, më shumë. Shkojmë qikën doktorit, po. Bëjmë një vizit, edhe do t'i fillim gjërat njëra mas jatrës. Ke më të rëndësishmet, ke më të rëndësishmet, edhe ke gjërat bazë që ju keni nevoj, pastaj si që e themi në Zoti para në mratë. Kush është? Margarita. Hajde më kurose, hajde. Hajde. Kjo shpia jo të eri. Diri babit. Dashur jeme. Yeah, all right. Princesa, probably.